Në organizimin e komunës së Vrapçishtit, nxënësit e të gjitha shkollave filore në këtë komunë u bën bashkë për të festuar 1 qershorin, ditën ndërkombëtare të fëmijëve. Në Pallatin për Kulturë, shota të fshatit Negotina, nxënësit sollën një program të bekat kulturoro-artistik. Festa e bukur e fëmijëve, sot po afron, një qershori, sa e bukur, sa gazmor. Bakan, kan, libra, fletore, çanta, lopsa, koma, vizore. Ti duan një gjithë gishta i ka çdo fëmi, ja lart, ja posht, ja në krate mi. Programin e kanë ndjekur edhe një delegacion nga komuna e Vrapçishtit, kryesuar nga kryetari Isen Shabani. Ai me këtë rast i ka uruar të gjithë fëmijët për ditën e tyre, duke u dëshiruar fillimisht shëndet e pastaj sukses në rrugëtimin e dijes. Sot është dita ndërkombëtare, 1 qershori, dita ndërkombëtare e fëmijëve, ku ne në nivel komunal kemi përgatitur një manifestim, domethënë për fëmijët tanë. Në bashkëpunim me drejtorët e shkollave, organizimi që kjo ditë të jetë një ditë për fëmijët, si që quajmë një ditë lumturie, një ditë gëzimi, ju urojmë shëndet, suksese dhe i gjithë angazhimi i ka qenë në këtë drejtim që nesër të kemi gjenerata të shëndosha, gjenerata të së ardhmes për gjithë edhe ne. Pjesë e programit ishin edhe nxënësit e shkollës filore Naim Frasheri nga fshati Negotina. Betulla Kamberi, drejtori kësaj shkolle, sqaroi se nxënësit për festën e sotme kishin përgatitur 2 shfaqje teatrale dhe 1 pikë muzikore me instrumente tradicionale. Tren, më simtas se dyja angleze kanë përgatitur 1 shfaqje që është pa fjalë, vetëm me mimika, kurse tjerat kanë përgatitur një shfaqje që ka të bëjë me, domethënë, ambientin jetësor, ruajtjen e ambientit jetësor, tokës, ujit dhe kështu me radhë, dhe në fund, domethënë, do bëhet përmbyllja me 3 pika muzikore, të cilën nxënësit do performojnë me fill, domethënë të 3 pikat i ka përgatitur më si më thënë se e artit muzikor, dhe kjo është ajo një program modest, 40 minutësh, që më si më thënë se të kanë përgatitur afër 2 muaj, domethënë. Organizimi është mbyllur me mesazhe të shumta për mirëqenie dhe një botë më të mirë për fëmijët.